Kanon të reklamit komunitetit ton, Federata Përshqiptare Amerikës Vatra zhvilloi në Boston më 17 mars një mbledhje të përbashkët me kryesinë e Këshillit të Vatrës. Pas himnave kombëtare amerikane dhe shqiptare, kryetari i Këshillit Kolec Noja bëri apelin e të pranishme dhe delegimeve e kërkoi plotësimin e vendeve të sekretarit në kryetarit për drejtuar punimet. Pasi u votuan doktor Atheofan Koja në kryetar dhe Ylli Dosku sekretar, zoti Ndoja shpalosi të pranishme në sallë dhe më zumë rendin e ditës ku pjesë marsit të dakortuan. Zoti Ndoje dha fjallën kryetarit të Vatrës, zoti Delmi Berisha, i cili bëri një ekspoze të arriteve të Vatrës në vitet e fundit në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Ai ndër të tjera tha ku ishim, ku jemi dhe ku pretendojmë të shkojmë si Vatra dhe komunitet shqiptar në Amerikë. Fjalim kryetarit Berisha dhe ilustrimi i fotoreporterit Dritana që jam i dokumentarët paraqitur nga faqet gazetës Dielli dhe fotot e evenimenteve historik dhe dy viteve të rëtokit nga pranishmen. Në pasyrë të punës për përgatitjen e regjistrimit kanonor së re foli doktor Pashko Camaj, cili menaxhoi në mënyrë profesionale lidhjen me pranishmit në Zoom. Doktor Dritan Demira, Mirela Kanini, doktor Irisa Lili, Paulin Markës, Kolpaja, Nesti Nika, Gzim Nika, Ndrek Tone, Viktor Popa, doktor Pashko e quen kanonore si Biblia e Vatrës dhe pas kësaj dha fjallën bashkimu sa Belliut, respektivisht shef juridik i Vatrës. Atë Theofan Koja bërë një ndërhyrje teknike në drejtimin e votimit sekretarit Pashko Camaj, i cili votua unanimisht. Fjala e bashkimit Busa Belliut është të shtuar dhe kujdesme, i shpjegon rrugën e gjatë të sistemimit të gjustimit kanunore, së reja hapësirat të regullet dhe shkiret e ligjeve, i shpjegoj pjestarësve se tabani kanunore së vjetër nuk është prekur. Doktor Emni Berisha kërkoj përsëri fjallën duke kërkuar antarve të Këshillit vot besimin e ti. A i ndër të tjera u shpresë se edhe pse jam shumë i sigur që kolegët që kemi punuar 4 vite nuk do t'jenë tumtur me këtë veprim, them se mjegull artificiale duhet me u largu prej vetës, pra me thëmë mirë me Zotin dhe me vetë vetën, me kombin, me familjen dhe përgjegjësinë time civile, unë sot kërkoj vetë besimin tuaj, dhe pse kanonoria thot prerë se vetëm kuvandi ka të drejtë në shkarkimit kryetarit të Vatrës. Berisha kërkoj vetë besim për shkak të baltë të shpife dhe disa gjoja antarve të cilët janë përherështuare që në vite nuk kanë paguar as kotizacionin, por automatikisht kualifikohen si antar të organizatës. Megjithatë, zoti Berisha kërkoi vot besimin në mënyrë morale. Akti i tij sjell një kulturë të re demokratike, sjell përgjegjësi, leadership dhe vizion. Rivotimin e këri konfirmoi unanimisht kryetari doktor Elmi Berishën. Arktari Besim Malota dhe një pasqyrë detajuar mbi financat e Vatrës. Raporti i arktarit filloi me 1 mars të vitit 2022 deri mars të 2024, duke sjell edhe nga rekordet e të gjithë bookkeeperit dhe raportet cilat raportojnë pagesat mujore, po ashtu raportojnë pagesat e gjithë degve të Vatrës në Amerikë. Në përmbledhje shkurtër për e drejtori degve Zmondi Rakaj, duke sjell në vëmendje degat e reja. Të gjithë pjesëtarët diskutuan dha mendime për mbarvajtjen e organizatës. Kolec Ndoja, kryetar, doktor Theofan Koja, nën kryetar, Ylli Dosku, sekretar, profesor Thanas Gjika, Jusuf Spaija, Edhe Filipi, Toni Sufaj, Adem Melelari, Gjok Dekaj, Drita Vusha, Angelina Nika, Eduard Aranitasi, Anton Rajo, Flamur Veza, Mirela Kanini, Drek Tona, Irisa Lili, Nesti Nika, Efi Qeleshi, Mentor Maksute, Subicako, Bart Toma, Dritan Agjia, Astrin Gjompari, Kryesi Armi Berisha, Alfons Grisha, Pashko Camaj, Beqsi Malota, Mondi Rakaj, Dritan Demira, Bashkimu Sabeli, Ulir Cubi, Paulin Marku, Tasim Ruku, David Bale, Paulin Mërnaçaj. Pas shumë diskutimeve, ideve dhe debateve, Këshilli i Vatrës mori këto vendime. U vot besua unanimisht kryetari i Vatrës, kryesia dhe strukturat drejtuese të saj. U vot besuan me 98% të votave, Këshilli i Vatrës, strukturat drejtuese, kryetari Kolec Ndoja, në kryetar Atheofan Koja, sekretari Këshillit të Vatrës Ylli Dosku dhe kryetarët e rinj Anton Raja, Subicako, Flamur Veza, Dritan Agjia, Ores Qipa, Bart Toma, Rafael Floqi, Endri Filipi. Në Këshillin e Vatrës, autorizoi drejtorin e degëve të Vatrës, zotin Mondi Rakaj, që të marrë në shqyrtim listat të trakordoj degët të Vatrës që kanë pasur probleme me organizimin pagesat sjellet dhe në shkrimin e marveshës me Federatën Vatra. Me propozim kryetarit Vatrës, u votua unanimisht që Idris Lamaj të iqet përjashtimin nga Vatra, të përjashturit me vot absolute me 98%
të votave nga Këshilli I Vatrës VLAMMM dhe NV që gjendën në procese gjyqësore me Vatrën lihen në dorë drejtësisë amerikane për të thënë fjalën. Në sajt përjashtuarit me vota absolute me 98% të votave nga Këshilli I Vatrës RMPQMO të drejtojnë Këshillit ankesave për shqyrtim pretendimeve të tyre dhe kërkesës për falje. Zoti Ilir Cubi u votuar në ministri arktar I Vatrës, Këshilli I Vatrës unanimisht dha 30 ditë kohë degës Manhattan Branch që të riorganizohet me zgjedhjet të reja të degës dhe të paraqes në këshillin ankesa dhe dokumentacionin e plot, listë pagesat, në shkrimin e marrëveshjes me Vatrën dhe çdo detyrim tjetër si teg ndaj federatës. U miratua unanimisht rezoluta paraqitur nga dega e Vatrës Richwood që Vata t'i kërkoj institucioneve shqiptare që të bëjnë të mundur votën e diasporës shqiptare, rezoluta lexuar nga Lidosku. U miratua unanimisht nga Këshilli I Vatrës raporti financiar I paraqitur nga arktari Besim Majlota. Këshilli I Vatrës miratoi unanimisht komisionin që do ndihmojnë kryesinë dhe Këshillin e Vatrës në mbarvajtjen e veprimtarisë së federatës.